Disa njerëz vuajn nga një gjendje rrallë shëndetësore quajtur hipohidroz, që i pengon ata të djersisin. Edhe pse kjo mund të duket si një bekim për disa, mund të jetë rrezikshme dhe kërcënuese për jetën. Djersitja është e rëndësishme. Kjo është mënyra se si trupi juaj ftohet kur mbi nxehet dhe arrin një temperaturë të qëndrueshme. Kjo gjendje shpesh prek disa zona të vogla të trupit dhe mund të mos jetë as e dukshme, por ajo është më e rëndë kur prek të gjithë trupin tuaj. Ekspertët shprehen se ata nuk e dinë me saktësi se sa e zakonshme kjo është, sepse shumë raste janë të lehta dhe nuk raportohen. Nëse nuk djersitni, ka të ngjarë të jetë më e dukshme në mod të nxehtë, ndërsa jeni duke ushtruar ose në rastet kur supozohet se ju duhet të djersisni. Është gjithashtu e mundur që të keni hipohidroz vetëm në një pjesë të trupit, si për shembull në fytyrë. Disa simptoma të tjera mund të jenë ndjesie skuqjes, nxehtësisë dhe maramendjes. Hipohidroza që prek vetëm pjesë të vogla të trupit tuaj mund të mos ketë nevojë për trajtim, por nëse ajo është e përgjithësuar, shpesh trajtimi varet nga çfarë shkakton, në mënyrë që të përcaktohet edhe trajtimi. Nëse shkaktohet nga një mjekim, mjeku juaj ka të ngjarë të ndryshojë dozën ose mjekimin tërësisht. Nëse ka të bëjë me një sëmundje të pakontrolluar si diabeti, mjeku mund të sugjerojë një dietë më të rreptë ose medikamente shtesë. Nëse është e lidhur me sëmundjen e tiroides, medikamentet mund të ndihmojnë.